Pas përfundimit të ndeshjes me Gjermaninë, tifozët japonez në stadium, në vend që ta kremtojnë fitoren historike kundër Gjermanisë, filluan ta bëjnë atë për të cilën tashmë njihen në botror. Ata tërësisht kanë pastruar tribunën e stadiumit Kalifa, duke u përkullur në shenjë falënderimi se cili tifoz që undimonte. Një sjellje e këtillë tifozëve japonez ka shkaktuar reagime të shumta pozitive në përletet sociale, kurse reagime të njëjta ka shkaktuar edhe akti i futbollistëve japonez. Pas fitores historike, e kanë pastruar zhveshtoren duke e bërë më të pastër se sa që kishin gjetur. Për këtë dëshmon edhe fotografia e FIFA-s që tashmë është bërë virale. Ndërkaq, edhe një tifoz japonez që kishte shkuar në Katar për të mbështetur kombëtaren, ka tërhequr vëmendjen e rrjeteve sociale me një transparent interesant. Shef i dashur, të falenderoj për 2 javët e pushimit. Thuhet në mbishkrimin që ky japonez mbante gjatë ndeshjes Gjermani-Japoni.